për mediat audiovizive, jo për AKEP-in, sepse aty situata është tetë e qartë dhe asnjë partner, qoftë OSBE-ja, qoftë Këshilli i Evropës, qoftë Bashkimi Evropian, tek AKEP-i nuk ka pasur asnjë lloj referencë negative, kështu që për sa i përket ligjit për mediat audiovizive, për sa i përket këtij dekreti, diskutimi për të të shtyhet, të qëndrojë në programin e kuvendit, por të shtyhet diskutimi deri sa Komisioni i Venecias më 21 mars të na sjellë raportin e vet, dhe sikur se kemi bërë në shumë momente të rëndësishme, e kujtoj këtu paketën e rëndësishme të reformës në drejtësi, që Komisioni i Venecias ka dhënë propozime shumë të mira, të cilat janë reflektuar. Sikurse të kemi dhe ligje tjera të cilat i kemi përmirësuar me asistencën e vyer të Komisionit Venecias. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla. Pra propozimi konsiston në shtyrjen e shqyrtimit të dekretit presidentit për mediat audiovizive në Republikën e Shqipërisë.